Për gjendjen aktuale që e kemi e deri tek ndryshimet të cilat mund të bëhen në vendin tonë, sot do të flasim me të ftuarin në studio doktor Gazmend Zhurin, pulmolog, rreth dëmtimeve që ky ajër i ndotur mund të bëjë dhe po bën aktualisht në sistemin tonë shëndetësor, në sistemin tonë të primarjes, në sistemin respirator. E pa, në para prakisht edhe një hartë, ku e qesim gjdo ditë pothuajse gjendjen aktuale të ndotjes së ajrit. Ja, pra këto janë masat 122 unhealthy, pra është ndotja ajrit aktualisht. E kemi parë dhe djenë se ju kujtohet, por ka qenë në orën 9, diku ku ka qenë shumë mirë gjendja. Mirë, diskutojmë tani me të ftuarin në studio në përgjithësi. Doktor, mirë mëngjesi, mirë se erdhët në emisionin tonë. Mirë mëngjesi dhe mirë se gjeta. Faleminderit. Sa e vrejtë rrugës dheri sa erdhët, po thot që aktualisht ajri është shumë i ndotur në vendin tonë. Pa, jo në erdha me veturën ti me të regu të drejten, po ndotja ajrit është diçka evidente që po shihet se edhe ata që janë që shkojnë punë edhe i kanë aktivitetet e përdiqme mund të vërejnë edhe në gjatë punës të tyre, po edhe gjatë aktivitetet e të përdiqme. Ky lajmë që e sa po dëgjuam është një lajmë i mirë, edhe është një veprim i nevojshëm edhe i domosdoshëm, pak sa i vonum për mendimin tem. Nuk është dashtë të pritet që të ndodhin këto epizodat të smogut në qytetin e Prishtinës dhe të ndodhin rritja e frekvencës të pacientve që vujnë nga smundjet respiratore, të cilave i ka kontribua edhe smogu. Dhe thëtë përzirja e mjegullës me ndotjet e ambientit, me tymi i cili lirohet nga tymtarët e shtëpive, pastaj tymtarët industrial, nga veturat e kështu me radhë. Si mbas organizatës botënore e shëndetësisë, dikon, si mbas të dhanave të viti 2014, dikon 88% të njerëzve jetojnë në një ambient jo të shëndetshëm, dhe më thonë jo vetëm Kosovë, po edhe në vendet tjera jetojnë në ambient jo të shëndetshëm, i cili shkakton paraqitjen e smundjeve respiratore dhe komplikimeve smundjeve të ndryshme. Kjo do të thotë se ajri në përgjithësi në tërë tokën është jashtëzakonisht i ndotur për shkak e dini edhe prej lajmeve përditshme dhe prej problemeve të cilat përlajmëron çdo ditë për shkak zhvillimit të industrisë, rritjet numrit të veturave kështu me radhë. Ata që vuajnë më shumë janë normal njerëzit të cilët kanë smundje kronike respiratore, ata që vuajnë nga astma, nga bronkiti, nga bronkiektazit. Dikimi i ndotësve të arit në sistemin respirator, po edhe në shëndetin publik në përgjithësi, mund të jetë afat shkurt i shpejt dhe mund të jetë afat gjatë. Kur them afat shkurt, flas për epizodat e smogut edhe ndotjes që ndodhin si kur sot në Prishtinë, si kur këto ditë faktikisht në Prishtinë dhe në disa qytetet Kosovës. Mund vlen të përmendet një epizod e smogut të vitit 1953, në vit shumë i largët, po për neve dhe për tërë njerëzimin një shembull jashtëzakonisht i mirë se si nuk duhet të ndodhë, e si smogu mund të shkaktoj vdekje të parakoshme të shumë njerëzve, posa që ishte grupeve të rezikuara, si që janë fëmijit, njerëz të moshuar dhe atat që vujnë nga smundjet respiratore. Në vitin 1953, po, qëfar kanë ndodhë atër? Gjatë periudhës 7-10 orë në Londër, me qenë se në atë kohë londinezët kanë përdorë shumë që mërgurin edhe thëngjidin për ngrohje, edhe për si landjekse, kuptohet edhe përdorimin e veturave. Ka qenë një periudhë kur ka pas shumë mjegull, nuk ka pas erë, nuk ka pas të reshuna, nuk ka pas borat shi, edhe koncentrimi atë që i madhë ka qenë i ndotëve që ka shkaktuar që njerëzit, si kur që u përmend më herë të shkë ecin në përrukë me maska, ashtu edhe policët e komunikacionit të vendosin maska. Këto maskat nuk kanë ndihmua shumë. Sigurisht ajo ajrë sërë është depërton? Po, pa tjetër. Ajo që ka ndodhë është niveli i lartë i vdekjeve të posaçërisht dhe i smundjeve respiratore, posaçërisht të fëmijët e vegjël të moshës 5-12 vjetë, bronkopneumoni, pneumoni dhe nuk mbahet në mend një epizod aq i lartë i vdekjeve në një periudhë aq të shkurtë. Po ashtu, komplikimet dhe vdekjet nga gjakderit në tru, dhe së problemet kardiovaskulare të personat e moshuar dhe ata që kanë smundje kronike. Dhe kjo në të regonë që si mënyrë të drejt për drejt ndotja ambientit edhe smogu, kur them smogu e përdori fjallin në do të thotë përzirje mjegullës me ndotësit që janë pluhuri tymi veturave e kështu me radhë, edhe këta pluhuri industrial, shkaktojnë probleme respiratore dhe atarim. Po, si është zgjidhë ky problem? Po flasim për lëndinezët që e përmendët atëherë. Po, së pari, me qenë se
Britania e Madhe, Anglia është një shtet i fuqishëm ekonomikisht. Ata strategjitë të cilat i mendojnë dhe i aplikojnë. Strategjitë i kanë mendu me kohë, nuk i kanë lanë sigurisht të mendojnë ka zhvonë, edhe kanë vendosë që njerëzit të cilat e përdorin të nxilin, t'i largojnë dhe t'i ndimojnë, t'i subvencionojnë shtetit, t'i subvencionojnë të përdorin mjetet të tjera për ngrohje. Gjithësisht ngrohjen qedërore e cila nuk duhet të përdoret në për çdo shtëpi, po për një burimi të caktuar i cili e ka mikqyrjen, kontrollimin e kështu me radhë. Kjo ndodhë tek ne në Kosovë, fatmirësisht që dy vite me anë të kogjenerimit që quhet përdorimi i avullit i cili nga ngrohë banesat e Prishtinës, por fatkeqësisht nuk e përfshin krejt banorët të qytetit të Kosovës, një pjesë, po ka shumë që nuk janë të mbuluara. Shtëpi banesa kolektive që janë mbuluara. Sigurisht, edhe kjo kogjenerim ndihmon shumë që njerëzit mos të shpenzojnë mërdjegje, mos të shpenzojnë rrymë, mos të përdorin qymyrin, drurin e kështu me radha dhe mos shkaktojnë ndotje. Dhe kjo është njëra mënyrë. Një tjetër mënyrë është me anë të penalizimit të përdorimit të veturave, gjithsesi të forcimit të komunikacionit urban. Për shembull, në Prishtinë e dim se çfarë autobusa ka trafik urban, fatmirësisht jemi pritje ashtu sipas lajmeve që së shpejti do të vinë autobusë të ri, të cilët janë me standarde jashtëzakonisht të mira, nuk shkaktojnë ndotje kështu me radhë, edhe sigurisht zhvillimi i shërbimeve transportit publik e zvoglon përdorimin e veturave, makinave. Tek ne në Kosovë, e dini si çfarë transporti publik kemi, shpeshherë ne i largohemi transportit publik për shkak se vonesave, për shkak se vazhdimisht jemi në ngutje, nuk kemi kohë, edhe një person e vozit një vetur, në qovë se shqeqoni në mëngjes, që edhe sot kam ardhë, veti dyti me bashorte në punë, se cili gati në mëngjes kemi ardhë me nga një vetur personale. Edhe se cila vetur është një ndoc, dhe thot, plus, që është ma e keqja, veturat që importohen në Kosovë, fatkesisht janë veturat të vjetra, që kanë bidë 150.000 km të kaluara, veturat të cilat kanë nivelin e dotjet jashtëzakonisht të madhë, nuk kanë standartit euro 4, euro 5, euro 6, e kështu me radhë, edhe janë jashtëdo standardit. Edhe perëndimi i largon për i vetit, edhe na me shumë dëshirë i blemi dhe i bimi i docit këtu në Kosovë. Dhe që ka duhet bëjmë si pas jush? Të kemi gjithë veturat e reja? Ta shune mëjmë me folë si një qytetar edhe flasë si mjek profesionist. Në qovë se vini në parambulansat e Prishtinës edhe të mjekësis familjare edhe në klinikat e QKUK-s mund të shini një gjendje pothuajse alarmante të nivellit të rritjes të smundjeve respiratore edhe vizitave të pacientve. Kjo masër njëri të regonë se si është gjendja e njerëzve në këto ditë, në gjendja shëndetësore. Rritet numri i pacientve që vuajnë nga smundjet kronike, acarimet, por njëkohësisht edhe në rastet të reja të infekcioneve respiratore, pneumonive. Kemi pas të rastet të vdekjeve, të cilat, sigurisht që ne nuk mund t'i parandalojmë, për infekcione virale, pneumonive, kështu me radhë, po një kontribus ka qenë edhe ndotja. Më pyetët se që ka duhet të bëjmë, një ndërhapat e parë është ajo që këj lajmi që ju sa po e emituat, dhe thot të ndalohet importimi veturave të vjetra e parë. A janë dotës të mdhenjë në fakt veturat? Janë dotës të mdhenjë, me qenë se posaçërisht veturat dizel që përdorin naftën si... E që kove të fundi dizel edhe prodhon në vazhdimësi veç? Prodhon me qenë se me ndohet që... Mendo është ma ekonomike, ma pak shpenzon, mirë po në anën tjetër është ka këtë ndotjet jashtë zakonisht e madhe, a i kërkon të filterat posaçëm, atë sigurisht ekspertët e din ma mirë, por në anën tjetër nuk kanë standarde. Se dhe bashkësitë, shtetet e bashkësitë evropiane i përdorin këto vetura, po i kanë standartizume dhe kanë nivelin ndotjes ma tullt. Në anën tjetër është ndotësin tjetër e kemi këtu afer, a i që është prodhusi i energjisë elektrike, obiliqi, i cili fatë mirësisht të vitet të fundit i ka bërë disa përmirësime. Edhe në biseda cilat i kemi pas me udhëhecit e Kekut, që nëse kam qenë i angazhum drejt për drejt rrëth ndikimit të termoelektranave në shëndetin publik, kanë implantuar disa filterat të cilat e zvoglojnë nivelin e ndotis në Kosovën A, po sa qishë i cili është një ndotës i jashtë zakonisht i madhë. Kosova B ka një gjendje pak më të mirë. Ndryhë vetëm pak, vazhdimisht kemi pamje të drejt për drejtat të cilat janë duke u transmituar. Mbeturinat të shumë ta, kemi lëvizje shumë të madhe të veturave e cilat po bëtë në këto orë të hershme të mëngjesit. Ja, dhe këto janë pamjet e tjera, nuk e di nëse po keni mundësi nga kamera që të shihni edhe ju. Janë pamjet të drejt për drejtat të tërështë.
por po e shohim edhe atmosferën e ajrit, nëse mund të themi, se vrejt një vranësi, në qofë se mund të themi, vrejt se është indotur. Kjo është pasoj e mos lëvizje sari. Dje, nëse keni vrejt, ka pas një erë, edhe ajo era ka pas truari, njërë zakonisht mirë, dhe dje kemi pas një kvalitet shumë atë mirë të ajrit. Po, edhe në to përmatjet të cilat i pam sot, dje ka qenë shumë mirë në kërpo. Pas kvalitet matë mirë të arit, sot sërish është gjendja jo e mirë, me qenë se nuk ka levizje, kishte qenë mirë, që me pas borë, ajo kishte qenë... Në këto ko, po, por s'povarët nga ne. Nuk varët nga ne. Po, aty që ka muj me ndiku, ne fillu me bisedu, dhe thëtë puna e veturave, puna e ndotësve industrial, që janë keku mirësisht, ose fatkesisht. Ne e rinde nuk funksionin në shumë fabrika në Kosovë, disa industrie, dhe më thonë, është ende mërni me mend me pas një industri. Ashtë e pa zhvilluar, po me qenë ajo zhvilluar, si do të ishte gjendja? Kishte me qenë katastrofare, sigurisht. Mirë po, industria sot përdor filtra, përdor tymtarët cilët kanë filterat, po sa që nuk shkaktojnë dotje. Por në anën tjetër, edhe shteti i Kosovës duhet sigurisht të mendoj për qytetarët e vetë, se shëndetësia është shumë e kushtueshme. Edhe krejt këto vizitat, edhe krejt këto që ka pëndodhin këto ditë, edhe viteve tjera. Kjo nuk është veç në këtë vit. Po, për këtë vit vrejt më shumë. Vrejt pak më tepër, se ka pas mjegull, po. Këto dy javë ka pas shumë mjegull, edhe fluks më të madhe, edhe së mund shmëri më tepër. Po, se është nga së mundjet respiratore, duhet të investoj. Në kuptimin që ti subvencionojt qytetarët atë sa mundet, që të mos të shfrytëzojnë për shembull qymyrin. Ju keni viteve të fundit ngritje të përdorimit të qymyrë gurit për djegjet gjatë dimrit. Po, duke ditë se është më ekonomik, është më lirë. Jashtëzakonisht toksik është qymyri, po sa që është ligniti i cili prodhohet në Kosovë, është shumë i lirë, mirë po është jashtëzakonisht toksik, ka nivelin më të madhë të plunit, liron dioksid sulfurit shumë, i cili është shumë toksik, dioksid monoksid azotit, i cili është pashtu shumë toksik, edhe shkakton probleme respiratore të jashtëzakonshme. Shiqoni rrethin e Obiliqit, shiqoni qytetarët e Obiliqit edhe se sa ka aty vujtje. Unë me kolegët e mi kemi bërë disa studime edhe kemi krahasu patologjit në rrethin e Obiliqit edhe Prishtinës edhe kemi krahasu me komunën e Prizrenit, i cili llogaritet një komunë e pastër, me qenë se s'ka industri shumë zhvilluar. Edhe numrat janë alarmantë. Më thonë, dy fish kemi ma tjepër smundje respiratore, dy fish kemi patologi të kancerit të mushkrive, se sa në rrethet ku nuk ka ndotje. Sigurisht e Prishtina është bërë mbi populluar me... Po, mandej është nga rkesa, aty janë edhe problemet e planifikimit urban, dhe thëtë problemet e levizjes, komunikacionit, e kështu mos mundësis të qarkullimit të autobusave urbane, e tjera, e tjera, këto janë temat që cilat nështë... Po, sigurisht. Po i përmendim, por këthejemi tani shëmpjesën e dytë më te për tek ana e shëndecis, por sigurisht që kjo lidhët me anën e shëndecis. Absolutisht lidhët. Po, e kemi një telefonues, ndonë se ne ende nuk i paralajmruam në fakt, sepse dëshëm që të bëjmë disa sharime, por ja që e kemi telefonuesin që popret në linjë, kështu që po i nkuadrojmë. Për shëndetje, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, ju përshëndes ty, edhe doktore. Vishtë am javë një pytje doktore, të kam gjallin 6 vjeqarë. Ju dhe gjojmë, po? Ja, ku më bu analizat krejt, i ka nda shumë mirë analizat, për shkanë të ndimni, kulli nuk i nëllet, se e kam smut të brontizit. Ishte e qartë? Po, po. E deshta, më më preferu di shka mjeku, ma se është në studio, shka me bu, onë e qysh me bu se analimi ku më përdor, barna, sirupa, për së shtu e nëllë kulli heqë. Faleminderit zonjë për telefonatën. Faleminderit e për juve, ju përshëndet të ty edhe doktorin. Faleminderit. Gjëtë mirat. Po, bëtë fjalë pra një fëmijë 6 vjeç, më sa kuptova, kulitje gjatë bronit, gjatë periudës e dimnit. Ata që vojnë nga bronkiti, po supozojmë, nuk duhet jetë bronkita kronik, me që jenë se është mosha e re, bronkiti kronik është smundje e njerëzve të moshuar, e njerëzve mbi moshën 45 vjetë, duhan përsve dhe atyne që kam probleme dhe tjera respiratore. Sigurisht bëhet fjalë për një bronkit i cili... Bronkit i përsëritur dhe kështu edhe quhet në... Po, shkruhet bronit kronik edhe në mosha më të reja. Po... Nuk e di nëse gabojmë apo jo mjekët, por... Bronkit kronik... Të diagnozit gjejmë edhe në mosha të hershme. Bronkit kronik nuk isha në aspektin e gjuhësis, do më thonë nomenklaturës, nuk isha përmend si bronkit kronik të fëmit, po është një bronkit i cili përsëritet, recidivant në gjuhën e mjekësis, tash të ikim të ermave mjekësore, në moshat prej 3, dhe në moshat 5, 6 vjeqare, janë të njohën atë disa smundjet të cilat shkaktohen
me përsëritje, me epizodat përsëritjes së kollës, me kelbaz, me frymëzënje, dhe nënat janë shumë brengosa, që është shumë normal. Edhe vine, konsultojnë pediatrin, pediatr pulmonolog, edhe pulmologun, shpesh vine edhe tonë edhe pësone me fëmijë pak punoj, ma tepër me tritun. Problemi është që disa virus, moshën shumë të re, shkaktojnë infekcion të rrugëve të respiratore, virusit respirator sinciciale, kështu me radhë disa virus. Ajo që ka është e mire këtyne infekcione dhe këtyne problemeve që duke shku fëmiju në një moshë më të rritur, duke arë nga periudha e pubertetit, fillojnë të zvoglojnë edhe në moshën 10-12 vjeqare zhduken vetë vetiju, që është një lajmë i mirë edhe për këtë nanën besoj, po disa pritirën jo. Disa e vazhdojnë pas pubertetit? Vazhdojnë, po janë shumë më radhë. Edhe këto kryesisht mbarojnë në moshën 10-12 vjeqare kalojnë vetë vetiju. Por, sigurisht që në këtë periud kërkojnë një trajtim ma serios. Shpesher, mjek të ju ikin edhe japin shpesh antibiotik. Jo, dini që unë e jam shumë kunder dhanjës antibiotikve, po sa qishtë infekcionet virale dhe kur nuk arës të shmëri. Së ndikojnë, po. Që shka këtën mande rezistencë e problemet të tjera. Edhe unë mendoj që këto duhet mi trajtu, mi aliru rrugve të frimarit së fëmijut, mi amundësu jetë normale, frimarit normale, të largot ajo këllbaza, edhe me kohë, kjo fëmi sigurisht do të stabilizot dhe në moshën e pubertetit vështë do tjetë ajë që duhet i shëndosh dhe i shëndecim. Dhe si pas jush duhet që zonja ndikoj në të marë terapi që eliron këllbazën që të ndalot kolitja. Po, të ndalot kolitja. Sigurisht që duhet largot dhe të pengot fëmija është pak fështirë me ndalë gjatë ditës me dalë, me lujtë e tjera. Po, sigurisht që në periudat kur ka mjegu dhe kur ka kësi temperaturat ulta dhe kur ka smog, absolutisht nuk lejot. Mu në pysin shpesh pacientët, unë e thotë dalë gjdo mëngjes e kështu, por nuk duesh me dalë në këtë mëngjes dhe në këtë kohë. Nuk është të shëndeshme. Nuk është të shëndeshme. Edhe gërmia, sigurisht që ka erin e mirë, sigurisht që ka... Urs ka mjegu. Unë e nuk ka, po mjegu dhe nuk është e mirë. Duhet me u largu. Duhet priti në orët pak ma të vonsh me dikun orët, 11-12. Këtë largohet këj smogu, po sigurisht. Smog nuk ka ngërmiri, nuk besoj se është pak larga atje, ma në periferi, kjo pjesa e qytetit është ma shumë e ngarkume. Po, vazhdimisht kemi të punues të tjerë, të ta marim të radhës, alo, përshëndetje. Apo në dëzgjon? Mirë po presim pak, dërisa të ketë mundësi që telefonuesin të kemi në linjë, apo të na e liroj linjën telefonike dhe tja liroj vendin të tjerëve. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjese. Mëngjes. E kam një pyetje për doktorin. Vetëm urdhra. Shumë rregull, veturat e vjetra, veturat ata. Po edhe këta, institucionet e tua, ka dy vese, vjere, isa Mustafa. Një t'i hikë të këta akcizat, 3.000 euro një kërë me regjistruve këtu. Kose një hikë ta, edhe nana është ta e marrën në kërë matë mirë. Edhe kemi qëtë me bo matë mirë, në 2-300 euro bëndë një kemi mirë këtu, rrugat dhe kemi na. Ju falemën dhe, ditëm e mirë. Falemën dhe të nga anë e ju e. Mendoj si ka të drejtë edhe qytetari, se sigurisht edhe ata që i kanë të ardhur në madvogla do të me funksionu, kanë nevoj për veturat. Sigurisht veturave që është bërë mjetë, nuk është luks më vetura, është nevoj. Absolutisht nuk është, po sigurisht shteti do të me gjithë një modos një mënyrë që mi mundësu njerëzve. Me i marë edhe veturat që janë gjendje të regullt, edhe të bënë kontrolime teknike pak ma mirë. Se do shta duke të lirë në fillim, për na kushton ma shtrajtë ma vonë. Edhe kushton e këfëmi, shëndetin, njerëzve, të moshunve, familjarve. Zotriu e tha se me këto paga si të mirët një vetur, mirë është e pa mundur. E vërtet është, shumica i Kosovë ditë se qëfar paga, shkanë qëfar të ardhën, ashtë edhe nuk është e mundur të blijin veturat reja, ditë qëmimi të ne. Ashtë janë do tjemat cilat nuk i takojnë do është akti emisioni, po është problem. Nuk është vetëm vetura ndoci, tashë vetëm përmende, janë edhe industriale. E qenë se ne kemi vetura shumë, krasi me përpucin që i kemi për ato dhe po përmendet, sepse ju e thatë në vendet ku e kanë më të zhvilluar industrin, në fakt ne nuk kemi as fabrikas të cilat po funksionojnë, ka ndotës edhe më të mëdhenjë, por nuk është, ende nuk është gjendje alarmante si vendin tonë, do thëtë po veprohet ndryshe. Tash, vendi ma ndotë në botë, aktualisht janë është qytetit e Kinës, faktikisht Pekingu, i cili ka pashtu. Kinesë përdorin shumë thëngjilin për ndezje dhe kanë shumë thëngjil. Rezervat jash zakonshme, të partë në botë, me sa e dinë që se nuk jam gabim. Po, të partët. Me thëngjil. Edhe përdorin shumë thëngjilin, edhe janë zhvillime e tjera. Por njëjtë në konë ka edhe shumë vetura.
Edhe ju e dini edhe gjatë olimpiadës se çfarë probleme. Ja pamjet e Kinës këto i kemi. Po, se çfarë probleme. Është shumë shpejt. Faleminderit për pamjet që po na i ofrojnë më një herë. Ju e dini se çfarë probleme kanë qenë edhe me organizim të olimpiadës, edhe ka pas jashtëzakonisht. Po, shiqoni, kjo gjendje nuk është normale, do thotë. Jo, absolutisht edhe, shihet me. Edhe unë nuk isha dash si skena me pa, ja, shiqoni këtë fëmijën, si skena me pa në Kosovë, kjo kishte më qenë të mërshme. Ndoshta bashkë kështu nuk mund të jetë vendin tonë, por nëse të ndërmarrim masa. Po, afërsisht po, janë me maska janë njerëzit veç. Po, zhvillimi i trafikut urban edhe rregullimi i komunikacionit. Mund kujtohet në kohën e pak më të vjetra kur ka pas probleme me furnizim me karburant. Po. Një ditë kanë dalë veturat që e kanë numrin e fundit çift, një ditë kanë dalë ata që e kanë numrin tek. Më thonë edhe kjo ka qenë një mënyrë me kursy karburantit dhe ka funksionuar jashtëzakonisht mirë. Edhe është zvogluar gjysmë për gjysmë numri veturave. Ju shtuneve dilleve nuk keni vetura. Dikun, nuk e di me përqindje, sigurisht dikush e ka llogarit, këtë vinë prej rrethëve të Prishtinës edhe prej qyteteve tjera në Prishtinë. Që njerëzit që punojnë, vinë me vetura të veta, normal, se nuk është e rregulluar me transporti. Edhe vinë edhe i parkojnë, bëjnë probleme edhe në parking, nuk keni ku mi parku veturat, probleme në komunikacion, e kështu me radhë. Po, këtu do të rregullohen pak, do të mendohet pak më gjan, jo vetëm për. Jo, pra nuk janë vetëm veturat, por një strategji që do të përfshijë më gjerë disa faktorë të cilët zinxhir të rregullohet njëri pas tjetrit. Hapi i parë është ajo takimi që është bërë dje dhe është me të vërtetë një takim shumë e rëndësishme, besoj që mos jetë vetëm sigurisht takim në fjalë, po vetëm fillon me veprime. Po. E para që Instituti i Shëndetit Publik të fillojë më seriozisht të mirret me këtë problematikë, e dyta që edhe shteti i Kosovës, me Ministrinë për Kastre, edhe Shëndetësisë, edhe Ministria e Planifikimit Hapësinor, e cila përgjese për këto, të mirët dhe të mendoj se si të zgjidhë këto probleme, se ne do të ballafaqohemi çdo vit me këto të lashe, çdo vit më atë tepër. Edhe do të kemi, shëndetësia do të na kushton edhe më tepër, do të kemi më shumë vdekshmëri, më shumë smundje respiratore, smundje kronike, acarrime. Po, e përmendet tash veç ndodhi vdekja një djali të ri, pikërisht. Po, pikërisht dje ndëgjova që nuk po them që ndotja ka shkaktu, po i ka kontribuar, e ka ndihmuar e kësaj situate, se edhe këtë ruzëllin këtë aksor. Mund të ndodhen edhe kur s'ka ndotje, por në raste të tilla, së paku aludimet janë me njerë aty. Po, me qenë se tash ti kush pyet çka ka lidhje smogu drejt për drejt me smundje respiratore, por ne po e thithim këtë ajër, edhe koncentrimi i ndotësve ndikon që edhe infekcionet, edhe viruset, edhe shkaktarët e infekcionit të koncentrohen në ato hapësina, edhe mos lejojnë që të bëhet largimi shpërndarje e tyre. Dhe thot, edhe ne atë ajri cili është i ndotën, i cili është plot me shkaktar infektiv, e thithim. Oh. Mirë, po e bëjmë vetëm një pushim të shkurtër, kemi pak marketing dhe do të kthehemi për ta vazhduar bisedën. Pyem për të vazhduar bisedën me të ftuarin në studio doktor Gazmend Zhurin, pulmolog, me të cilin po flasim për ndikimin e ajrit të ndotur në sistemin e frymarrjes në përgjithësi. Dhe në këtë pjesë të bisedës do të flasim më konkretisht për këtë ndikim, meqense në pjesën e parë u fol veç për faktorët, për masat, strategjitë të cilat po flitet se duhet të ndërmerren edhe në vendin tonë. Doktor, pikthehemi pak më tepër kësaj anës profesionale. E tham se ka fluks të madh të pacientëve të cilët janë qoftë në qendrat e mjekësive familjare, në QKUK, në për klinika private, po ashtu. Mendoni se kjo ndotje e ajrit ka ndikuar më tepër që këtë vit të ketë çdo herë ka virus, çdo herë në këtë kohë ka probleme, por më duket se këtë vit problemet duken më të mëdha. Po rikthehet ky gripi apo virusi që ne po e quajmë. Shqyrtoni, periudha e dimnit me ramjet e temperaturës është periudha kur rritet numri infeksioneve të respiratore. Për shkak se sigurisht se aftësitë mbrojtëse të organizmit janë ulur, për shkak temperaturës të ulta, organizmi ngarkohet më shumë me ngrohje e kështu me radhë. Vret, ju thash edhe në fillim, një fluks i madh i pacientëve në të gjithë, edhe në ambulancat e mjekësisë familjare, po edhe në bazë të dhënave nga QKUK-ja që ka një fluks të jashtëzakonisht të madh në ambulancat specialistike të klinikave të ndryshme, po se është të klinikës pulmologjike. Edhe ky fluks sigurisht ka të bëjë më tepër është sezonal për shkak të infeksioneve virusale sezonale që janë viruset e gripit që thuhen nuk di a mund të quhet një grip klasik apo është faktikisht një gjendje e një flamës se cila shkaktohet nga viruset të ndryshme ka viruset prej më të ndryshme që shkaktojnë si mundje respiratore por edhe shkaktojnë një prishje të gjendjes së përgjithshme. Janë të prekur më tepër
njerëzit që janë më të ndihshëm, moshat e reja, moshuarit, fëmijët. Fëmijët prej moshës 2 deri në orën 5 deri në moshën 7 vjeçare, por edhe njerëzit e moshuar, edhe ata që vujnë pe smundjeve kronike. Po këtu duhet të ndërlidhen edhe shprehit e këqija. Sigurisht që duhan pjesit janë më të ndihshëm dhe janë më vulnerabil ndaj smundjeve respiratore. Tash por ashtu duhanpirësit është grupi tjetër njerëz të tjerë, të cilët janë jo duhanpirës, të cilët janë në ndikimin e ndotjes së ambientit. Edhe në këto ditë, që to dy javë ku ka temperatura të ulta që është edhe normale për këtë periudhë, ndoshta për 10 orë dhe janar që do të vijë, por nuk është normal ndotja. Edhe kjo sigurisht rrit frekuencën e diskutuar edhe më herët e smundjeve respiratore. Në këto situata edhe infeksionet janë më të rënda, edhe gjendjet e pacientëve, pacientët vinë në një situatë më të rëndë. Dhe më thonë, simptomatologia është më acaruse, pse imuniteti është më i ulët, njerëzit janë po ashtu të stresuar me aktivitetet e përshëndetshme, me punët e tyre, me lëvizjet e kështu, edhe na skem, nuk kem, jemi të obliguar dhe detyruar të lëvizim, edhe jashtë ambienteve të punës, të shkollës e kështu me radhë, edhe të bim në ndikimin e ajrit të ndotur. Çka duhet bërë në fakt, sepse pra po këthemi të kjo gjendje gripoze, flama, po si duham që ti themi, po ri përsëritet në fakt, dhjetë që ndaj virusve nuk merët antibiotik, po merën terapi simptomatike, por ngritja e temperaturës, e cila po shkon deri në 40 apo më shumë, po obligon që më pas të këthejnë të antibiotikët dhe gjendja sërish të keqësohet. Po, virus ka me qinda me mija loje, thëtë jashtë zakonisht shumë. Edhe ata që i bojnë i pregatisin vakcinat, të cilat edhe shteti Kosovës, çdo vjet e furnizën tregun e Kosovës, dhe qështë tregun ambulancat, mjekësis familjare, vakcinat janë njëndër mënyrat e mbrojtjes prej sëmundjeve të ndryshme respirator. Ato nuk mbrojnë 100%. Jo, s'kan dikun, në disa raste, bilim si vjetë kam raste që i kam përdor dhe gjatë tërkos janë me gripë. Po, kjo është një ndër përgjegjet... Ka bërë një ndryshim i virusit në duket këta erë. Kjo është një ndër përgjegjet që edhe pacientet shpeshere bëjnë edhe thojnë, une u vakcinova, po më rrasërisht gripi apo flama. Po, është gjendja më e letë, s'paku. Qëllimi vakcinimit nuk është mos me fitu gripin, mos me pas infekcion virus. Qëllimi është që të parandalon komplikacionit, si që janë pneumonit, egzacerbimit e bronkitit kronik. Edhe unë mendoj që këto vakcina ndihmojnë. Edhe kisha rekomandu gjithë njerëz të cilët janë vulnerabil, edhe fëmijët, po edhe njerëz të moshuam, të vakcinohen me orarin e vakcinimit, të cilë fillan me datën 15 shtator deri me 15 janar. Edhe ende ka kohë për vakcinat. Sigurisht që simptomet do t'jenë më të lehta. Një gabim bëhet edhe për njerëzve, edhe për njerëzve për qytetarëve, por bëhet edhe për mjekëve. Shpesh e kemi diskutuar edhe me ju në emisionet e kaluara që përdoren antibiotik. Viruset nuk kanë kurrë farë ndikimi, nuk ndikohen nga antibiotik, nuk shërohen. E vetmja terapi është regjim pushimi, paracetamola, do një sirup për kolitje në qofë se ka edhe temperaturat e nalta me paracetamol mund të qetësohen. Po, po në ngritja e temperaturës të regon për një infekcion të shtuar në organizëm? Jo, kushtimisht, ajo të regon që ka infekcion viral. Por, janë disa parametrat të tjerë. Në këto raste, zakonisht mjeku kërkon disa analizat rutinet të gjaku. Një hemogram, rritja e numrit të leukociteve, dhe thëtë, bi 12.000, 13.000, 15.000 të regon që ndodhë një infekcion bakterial. Për shemull, pacientat që kanë bronkit kronik, obstruktiv, edhe ata që kanë bronkje ektazi. Në një situatë të një infekcionit viral, me një gjendje gripoze, ose me infekcion bakterial, këllbaz aty në fillan të marrë një ngjyrë të caktuar, të bëhet me ngjyrë të keqe, ngjyrë të gjelbër të verdhë, fillojnë temperaturat. Atër ne mendojmë për komplikacioni, edhe ne fillojmë të mendojmë që ndoshta ka ndodhë një infekcion bakterial, edhe atër mendojmë edhe për dhënjit antibiotikve. Po jo çdoherë. Jo çdoherë. Gjithmonë duhet mjeku, ai që është. Ndoherë jemi edhe në presion të pacientave. Edhe vjen pacienti familjari, thot doktor, të lutem, thot fëmiju im ose i prindi im e ka temperaturën, të lutem, ma jep një infuzion, një jep antibiotik. Infuzionet përkërkohen shumë. Qëfar dikimi ka infuzionin, në fakt, sepse po e dëgjojmë shpesher, që thot, kam shku dhe kam marrë infuzion, ndërsa në këtë rast? Shqe qënë, infuzioni është, unë i them, uj me kryp, dhe thot, tretje fiziologi. Një sup me bindë është ta më mirë. Shumë mirë, po pra, një supë ose qaj, ajo është infuzioni jonë maj mirë. Infuzionet ipe në rastet kur ka barkëshitje të jashtë zakonshme, kur ka humbje të lanqeve pa kontrolume. Nuk ka nevoj të ipe një infuzion, nuk ka një poj të ipe një infuzionet antibiotik me infuzion. Ekzistojnë mënyrat të tjera, dhe thënë, me anën perorale ose me anën të injekcioneve intramuskulare fundit. Po,
njerëzit mendojnë, ndoshta është edhe aspekti psiqik, që infuzioni shkon drejt për drejt në vena, në enë të gjaku, drejt në zemër, në trua dhe ndikon 100%, që nuk është e vërtet. Në thotë, nuk është e vërtet, po dojherë me djersitje të shtuar humbje të lëngjet, edhe në gjendjet gripoze, edhe njeri u është i dehidrum, i lodhën, edhe në këto raste mund të intervenojmë edhe me një infuzion, ose një ditë të dy, me një kompleks vitaminash, të cilat paka shumë e rehabilitojnë organizmin. Po jo gjdo infekcion me shku me infuzion, me përshkru infuzion, se është edhe e pa nevojshme. Ngritja imunitetit, apo personat të cilat kanë imunitet më të fort, në fakt edhe nuk dorzoni, që ndrojnë më tepër këtyre virusve, këtyre gripave. Gjdo erë është dilema të meren vitamina, do të të gatshme për mes tabletave të ndryshme, apo siropëve varsesh për kë, apo të fitojmë këto vitamina për mes ushqimit. Nuk e dimë edhe qëfar ushqimi, po e marim. Po, unë e kisha rekomandu dyjat. Me ju tregu të drejtë një tablet vitamin C, ka asë shumë të koncentru me vitamin C, sa sigurisht nga duen një 4-5 kg portokaj, për me mujtë me bo një tablet apo dy. Kështu që vitamina C është një vitamin, edhe përdorimi i sa një dhe një dy në ditë nuk ka asë gjatë keqe. Për një periud caktume, e? Sigurisht që kishme qenë edhe rekomandot marja ushqimit të shëndeshëm, pemve, perime gjatë periudës e dimnit, limonit, portokaj, ku ta dion modat, e kështu me radhe, gjitha to, si mbas mundësive, kuptohet, edhe pse të ne pemt ka një smim relativisht të kapshëm për njerës, edhe rekomandon që të përdojnë sa ma tepër. Kjo i kemë të më thanë vetë shprekive të këshiva, duan pirja tjera, largimi pre ambienteve të ndotëna, edhe në mbrenda shtëpive tona, aerosja sa ma shpejt. Ajo që është me rëndësi, që aty ku ka virus, ku ka infekcion, ku ka të shtitje, kolitje, duhet aerosje. Aerosje e dhomave të fjetit, dhomave të gjumit, aerosje e dhomave ku punojmë, jetojmë, e posa qështë në qovë se pije duhan, që është një edhe gjithka e keqe, duhet aerosje sa ma shpejt. Që të largohen ato atër kërë kemi ajerin e ashtëm të pasër, kuptohet aerosët. Të aerosët, por në ajerin do të rëvrenda në ambjent. Mos në ambjent do të jenë, po. Kjo është tik me dyteje në këtë ras. Mirë, a ka dhe ndo një telefonues, ndoshta që pëpret të fundi, do t'i kishim marë për sot? Regjia ju lute? Apo momentalisht nuk kemi... Paskëm, mirë, përshëndetje. Përshëndetje. Me ka po flasim, apo cila është pyetja juaj? Unë jam të pyet që kure kure, dhe ma mund numrin për mund tira, së më tira heqë. Nuk dëgjuam edhe njerë të lutin, linja shumë e dëpë. Deshta me përshëndet doktore, doktor Gazman Gjurin. Përshëndet. Se është mjeki që luvë, shumë me në dhe ndokje ka, po shka me bo këtë betenire që po... Gurthysat, fini që është si kërbageri, që këtë që mi ja është opeli që kallin gume, ullje, me në gjithë shkojnë autobusi, autobusi me rajrë, e ngrejnë mrena, që ato se veturët e vjetra, normal që ka, për që janë qashme me rëzikshme. Pse, janë shumë pak, se në timë rruga stulta, normal që kemë nevoj për një veturët e shpia, se mos po vjenë kërkosh me qutë të mirë, këja dikune atë gëna. A më guftonë? Që këto jam, që të jam më rëndësime, po inspekcioni qeveritar nuk pi dënon, në qëka në ta dënon shama të përpili qërpo. Ta prasë duhet ndërmarë masa dhe besojmë që qeveria me planin e vetë i ka parasyshët, i ketë parasyshët ndërmarë dhe këto masa. Që ju keni drejtë që farë po të anin? E, që të janë, se nuk janë veturat, nërmarë që janë edhe veturat. E dhe që të veturat së po në pëlqenë shumë me në prekë, se po në kom dënon, po më duket. A? Po më duket e veturat, kësë po kena qef me prek aty. Po që po kemë qef, se s'kem kam nja mojtëna, kam e shku në gjysë notës të mjeku me që u pa, kemë di shemëll, djallin, gruën, ato. Keni drejt, po janë disa faktor që po lidhët të me. Hajde, jashme, ku me bleni vetur që mje, pa taj, se sa media ta, një të hekin akcizat, na i bom ka një gof 4, ka një gof 5, ato, në ta shpit dyshit së në këtim 5, ta shë dhe 4, shatë ma vish nuk pologaritën shumë, janë dot starinit. Shëndes, doktor Gazman, Gjurin, që është doktor i qëlluar, shumë një ki mirë, e Gazman, ra përshëndes shumë, shumë, se kjo është një ki mirë. Falimdirit, Gazman, ju përshëndesim. Po, u përmenë ngurëthyste, kutati, këtë janë ato ndotës, të përmenë, unë e përmenda, edhe trafiku në urban, thashtë që autobusat cilë të qarkullojnë në për Prishtinë, e djeni që fanë gjendë janë. Po, por edhe inspektorati cili veç
shumë pak apo fare nuk funksionon. Autobusat janë lepo, që... pritet brenda janarit dhe do në zotit që dimnin tjetër ta kemi ajrin, ma mirë pak, sigurisht, edhe ma shumë ta shfrytëzojmë transportin publik. Aq sa është funksional, aq sa është sa ka mundësi. Po, besojmë që komuna do të ndikojë edhe në krijimin e linjave të reja sepse ka linja të cilat mungojnë dhe për këtë arsye edhe nuk mund të përdoret. Po, edhe njerëzit normal që vetura ju that edhe në fillim, është nuk është luks edhe secili ka nevojë çdo familje, po. Çdo familje nuk e ka, ka një, po ka 3-4 vetura edhe pse janë çmime të ulta edhe kjo është ajo që sigurisht nuk duhet me kufizu qytetarin me ble, ajo është drejtë secilit, po besëm një që kam e në kushtu shtrejt për fëmijët e tonë, për të ardhmen e tonë. Po pra, po thuhet që sëmuret fëmija dhe me çfarë të dërgohet në gjysmë të natës. Po në anën tjetër një veturë e till, një dhe bën shumë, edhe ato bën shkaktar të sëmundjes pikërisht të fëmijëve tanë. Kështu që, po... Po, jemi në fund, nuk e di nëse e kemi edhe një telefonues të fundit, ta marim? Apo duket se jo, është kputur linja telefonike. E kemi apo jo telefonuesin përfundimisht, mos një ndërprim linjën? E kemi, përshëndetje. Përshëndetje. Me kë po flasim? Po, po. Ulja zërin televizorit, lutem. Përshëndetje. Këtër po shumë. E, në mundu. U shkëpët tër linja. Mirë, këtu do të apërfundojmë me telefonues për sot, ndërsa do të marim edhe një sugjerim. Ka ndoshtë edhe shumë qështje që do të duhet ti bisedonim, por si të veprojmë, qenë se dimrin e kemi ende gjatë. Po, po, po. Qka të bëjmë tutje që të mbrojmi aqë sa mundemi, në veçanti personat me probleme të sistemit respiratorat po të sistemit të frymarjes? Unë e të është, dhe të them atë që ke ju them edhe pacientave të mi, cilët vinë edhe kontrolonë të unë, që gjatë këtyne, gjatë kësaj periude, kur ka dotjet madhe të arit, ka mjegull, ka lakshtit madhe të arit, cila nuk e ditë se sa do të gjatë, të largohen lëvizjeve të pa nevojshme, jashtë shtëpive, jashtë ambjente, do të normal pjesa e ultimit dhe në vend të punës në shkollë, që nuk kem, s'kem qare, si cilin e obligative që duhet të bëjmë, por të largomi këtune, shpesh në bëjusin, më thashe dhe maherët, a duhet me dalë, a duhet me shëtit, po duhet, sigurisht e nuk mund në bëjullëmi në përshëtëpi tona, duhet zgjedhim kohën kur ka më pak mjeku, në periudën mas orës 11-12, kur temperaturat pak janë matë nalta, edhe kur ajri është pak ma i, themi, ma i pastër, në ata, kuptim, edhe gërmia i vetë, mi venë, ku ne mund të dalim të shëtisim, e ka ajrin e pastër, nuk ka, ajo, me qenë se, gjelbrimi, sigurisht e thith dhe shkatron atë smogun, atë ajrin e keq. Por sigurisht në temperaturat ulta, kur ka mjegull, nuk duhet qomi në orat 6-7, dalë me hecë, kështu me radhë. Mandej, ambientet ku ka, ku punot, ku jetot, ajrosen sa ma tepër, të hapen dritaret, nuk ka nevoj gjatë dimit, hapen ka një orë, sigur gjatë verës 2, por 5 minutë që mjaftan, ndryshimi temperaturave, bën këmbimi në ajrit shpejt, edhe largon edhe viruset edhe ata shkaktor, edhe bët një ajrë pak më i shëndetshëm për ne. Në anën tjetër, pacientat me smundje kronike, edhe familje duhet të vakcinohen. Ato e them gjithmonë edhe promovoj vakcinime edhe mendoj që duhet të ndodhë. Jo me vakcinat sezonale, por egzistojnë edhe vakcinat për pneumokok, i cilë është një shkaktar të jashtë zakonisht i shpesht infekcioneve. Qëtë mos të fëmijët, po? Po, ashtu, po pra, tek fëmijët, bile gjdo 2-3 vjetë duhet të bëhet vakcinimi e ka efektin ma gjatë. Nuk e di, me sa di institucionit publike nuk i apin vakcinën e pneumokokut, ajo duhet blijet në përbanatore, edhe njerëzit e blejnë e marin, edhe ajo ka një mbrojtit jashtë zakonisht të mirë. Kultura vakcinimit, vonë ka hynë e vakcinimit, kuptoj për smundjet respiratore. Por ende ekziston një frik, një droj, vrejt nga pacientët rreth marjes apo mos marjes vakcinave? Kjo droj mendoj që është jo arsyeshme, unë mendoj që duhet miren vakcinat edhe njerëzve të cilët, unë e them dhe si me shumë përgjësi e promovoj edhe mendoj që ajo është edhe ato janë rekomandit e organizatës botnore që ndecisi edhe ekspertve cilën mirën me këto lami edhe praktika ka të reguar se numëri infekcione është ma i vogël i komplikacionit janë ma të ralla të kata që vakcinohen edhe që marin po ashtu një ushqimi shëndeshme jetër shëndeshme mos pirja duhanit cilë po ashtu është një faktor predisponus i cilë indikon drejt për drejt bashkë me këto faktor të tjerë
Jo, dini, ne në Kosovë e kemi shprejnë e Durkanit jashtë zakonisht të shprejnë, kjo është sigurisht edhe një ndër faktor që ndihmon edhe në këtë situatë kur kemi ajtë ndohëtun në paracitjen ma të shpesht dhe komplikacionet të smundjeve respiratore. Po. Doktor, falim dirët shumë që ishit sot me ne dhe që shpërndat këto informacione me shikuesit tanë. Falim dirët edhe juve.